Në më pak se një vit, presidenti Bujar Nishani u ka dhënë në shtetësin shqiptare 68 personave, nga Turqia, pjesa dërmuse dhe disa prej vendeve arabe. Sipas dekreteve presidenciale të botuara në faqen zyrtare në internet të presidentit, rezulton se nga muaj mars 2014 deri në janar 2015, kreu i shtetit ka dhënë në total 195 shtetësi shqiptare për persona të huaj. Me një llogari të thjeshtë, bie që rreth 35% të huajve që kanë fituar shtetësinë shqiptare të jenë nga Turqia ose vendet arabe. Shumica dërmuese e të huajve që kanë marrë shtetësinë shqiptare në harkun kohor mars 2014 janar 2015 janë nga Turqia. Nga një kërkim i zakonshëm në internet, vetëm pak prej tyre dalin që janë figura të njohura si biznesmen. Shumica janë krejtësisht të panjohur. Shkaqet e pajisjes së një sasie të konsiderueshme të shtetasve turq me pasaporta shqiptare janë paksa enigmatike, pasi siç dihet Turqia bën pjesë prej shumë vitesh në zonën e lëvizjes së lirë nëpër Evropë. Turqit lëvizin më lirisht se shqiptarët, ndaj një interesi tyre në këtë aspekt bie poshtë. Marrja e shtetësisë shqiptare nga shumë shtetas të huaj me prejardhje nga Turqia e vendet arabe në momentin aktual ka sjell një farë shqetësimi në agjencitë e inteligjencës, duke pasur parasysh rrezikun gjithnjë në rritje të terrorizmit që vjen nga lëvizjet radikale islamike, e sidomos nga përkrasit e shtetit islamik të krijuar në Siri, Irak ose siç thirret ISIS. Shqiptarizmi i personave të ardhur nga ky rajon sjell skepticizëm. Gjithsesi, shumica e personave që pajisen me shtetësinë shqiptare janë po shqiptar, por që vijnë nga Kosova apo Maqedonia. Normalisht që për këtë kategori, dihet që përveç patriotizmit, çka i shtyn më tepër për të pasur në dorë një pasaportë të shtetit shqiptar, është lëvizja e lirë në Europë. Nga 15 dhjetori 2015, shtetasit shqiptar janë pjesë të ashtu quajturës zona Schengen, që u jep atyre të drejtën të udhtojnë pa viza në të gjithë Evropën, përveç Mbretërisë së Bashkuar. Kjo ka bërë që nga ajo periudhë të ketë një fluks kërkesash për shtetësi shqiptare nga bashkombasit tan në Kosovë, të cilët për të udhëtuar në vendet evropiane duhet të vuajnë burokracinë ambasadave për të pajisur me viza.